Forcat e posaçme operacionale, si rezultati kontrolleve në zbatim të operacionit sundimi ligjit për kapjen e shtetasve të shpalu në kërkim, bazuar në informacionet e siguruara nga inteligenca policore, finalizuan operacionin e koduar lokal. Gjatë këti operacioni është ndaluar shtetasi me inicialet, E, S, 20 vjeç banues në Durrës. Ky shtetas i shpalu në kërkim kombëtar pasi gjukata e apelit në Tiranë me një vendim e ka dënuar atë me 12 vjet burg për veprën penale, prodhim dhe shitje lëndve narkotike, nga të cilat i kanë mbetur për të kryer 7 vjet, 5 muaj e 12 ditë. Materialet proceduriale i kaluan prokurorisë pranë gjukatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Durrës.